Zoti Pasha, çfarë vendimi është morën në blok? Drejtësia shqiptare paraqiti një kërkesë të vetme. Pas 4 vjet hetimesh të antimafias italiane, paraqiti një kërkesë të vetme. Edi Rama e rrëzoi këtë kërkesë. Gjithçka tjetër është propagandë, gjithçka tjetër është mashtrim për t'i hedhur hi syve shqiptarëve. Fakti është që Edi Rama ka shkelur kushtetutën dhe ligjin për të mbrojtur Sajmir Tahirin. Parlamenti nuk ka të drejtë të rrëzoi një kërkesë të organeve të drejtësisë të bërë konform rregullave. As nuk ka të drejtë kthehet në gjykatë dhe të gjykojë provat që i takon gjykatës. Edi Rama po mbron Sajmir Tahirin sepse është peng i lidhjeve kriminale të Sajmir Tahirit, i trafiqeve të drogës dhe sepse ka frikë nga hetimi i pavarur i drejtësisë, i cili do të zbuloj edhe bashkëpunëtorët e tjerë në kuporin qeveritare të krimit organizuar, ndaj po bëjnë gjithçka për ta penguar këtë hetim. Drejtësia është në përkëmbur, është e kërcënuar, vettingu është i marrë fund me këtë qëndrim të Edi Ramës, që po e përdor për të kërcënuar prokurorët vetëm sepse guxojnë të hetojnë Sajmir Tahirin, dhe vendi është një krizë totale, kushtetuese, politike dhe morale. Majoranca moralisht është e vdekur. Edi Rama de facto ka marrë fund si kryeministër. Ne si opozit jemi dhe do të jemi në konsultim të vazhdueshëm me qytetarët dhe me faktorin ndërkombëtar për t'ju përgjigjur kësaj gjendje, kësaj krize të thellë të vendit. Në fakt sot keni adresuar një thirrje ndaj faktorit ndërkombëtar. Pikërisht. Ata i kishin bënë me zoti Bashat ndërkombëtarve për këtë çështje. Unë nuk jam zotën si ndërkombëtarve, po jam partneri tyre. Zoti Bashat do të vijojë bojkotat i komisioneve parlamentare nga ana e opozitës së Partisë Demokratike. Anëtarët tuaj nuk ishin sot në komision të ligjeve. Për shkak të mbledhjes urgjente të kryesisë dhe të grupit parlamentar, nëse ka vetëm një komision që është një dëgjes për çështjen e kancerit, kështu që në këtë çështje humanitare ne do të jemi të pranishëm në komision. Natyrisht, betejë është jo vetëm kundër kancerit, por kundër kancerit më të madh të këtij vendi, që është krimi organizuar me lidhje politike. Ju faleminderit.